Është kohë të flasim për magjinë e Ligës së Kampioneve. Në fakt ne kemi dyta shumë të rëndësishme për gjithë ata që janë dashamirës të Ligës së Yjeve, e quajmë në këtë studio pikërisht data 30 maj dhe 30 prill, më falni, dhe 1 maj për gjithë ata që duan të shijojnë magjinë e gjysmëfinales. Përballje midis Bayern dhe Real Madridit, nga ana tjetër e PSG-s me Dortmundin, kemi parë shumë hipoteza të tjera në këtë studio, nëse do kemi të bëjmë me një finale gjermane apo do të kemi të bëjmë me një finale midis kuadrës së parave, është quajtur dikur PSG-ja, me Realin e këtyre ditëve që po shkëlqen. Të gjitha këto i diskutojmë në studio me zotin Clevis Dalipi, i cili është trajner futbolli. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Do kemi rëndërgjë në studio sporti. Brenda familjes. Brenda familjes, jemi, por në një orar tjetër, Vilma na mi kupton, që të diskutojmë pikërisht për mundësitë. Si mund të shkojmë këto dy përballje? Shiko tani, duhet parë dhe rrugtimi i skuadrave. Siç e thatë dhe ju, Parisi ka qenë një skuadër me shumë pretendime çdo sezon. Madje ka pasur përbërje dhe Messi. Dhe kurs se ka arritur dot, është quajtur një skuadër që ka shumë element cilësor, por nuk e ka atë petkun ose karakterin për të mbritur deri në finale për të marrë kupën. Këtë sezon është një Paris tjetër, është një Paris që nuk është nisur me këto pretendime kaq madhore, edhe pse ka përsëri hyrje në skuadër, ka Mbappé, i cili është lojtari më i kërkuar në botë, por që duke luajtur kështu me këmbë tokë, po del në konkluzionin që skuadrat që janë më të suksesshme janë ato që nuk kanë pritshmëri të mëdha, nuk kërkojnë shumë, por i marrin ndeshjet një nga një. Këtë po bën dhe Parisi. Nga ana tjetër kemi një Dortmund që nuk po bën një kampionat të jashtëzakonshëm në Gjermani, gjithmonë në krahasim me Bayernin dhe i cili dhe Bayerni po ashtu janë dy skuadra gjermane, të cilët nuk janë në formën e tyre më të mirë, por është një Kaiserslau, një skuadër gjermane tjetër e cila kryeson kampionatin me Alonso, i cili i kalon me shumë pik pas. Mbas edhe për merit të skuadrës së Alonsos, e cila ka dominuar kampionatin gjerman. Megjithatë, në këtë Champions League kemi vënë re që skuadra si Bayern apo dhe Dortmund, duke u nisur edhe nga përgatitja e lartë fizike që kanë gjermanët, kam mbritur deri në këto nivele që e që flasim sot, pra në katëshe, falë taktikës, disiplinës taktike, përgatitjes fizike dhe mentalitetit fitues, që Bayerni e ka pasur traditë dhe jo më kot ka qenë gjithmonë finaliste dhe ka marrë gjithë këto Champions. Ndërsa gjithmonë e lash për në fund Realin e Madridit, është gjithmonë pjesë marrës, pa tjetër, është një skuadër që ka më shumë tituj, edhe pse bërë një ndeshje jashtë gjithë logjikës edhe të trajneri dhe mentalitetit madrilen, pra kunda një City super form, që ishe pretendenti kryesor për ta marrë, jo me kërkesën e tyre për ta marrë, por me futbolin bindës që ata bëjnë fush, pra filastrisë për City. Dhe eliminoi Realin me një lojë, themi, thonjëzat të shëmtuar, kundra asaj logjikës edhe ati modulit që Reali do të luaj, futbol sulmues. Pra gjatë gjithë kohës u mbrojt dhe arriti këtu ku është, sepse edhe Ancelotti u shpreh pas ndeshje që këto ndeshje duhen fituar, donse jo luajtur bukur, por duhen fituar. Edhe jemi këtu ku jemi në këtë katërshë, le të themi, të merituar deri në këto momente. Tani të shikojmë çfarë do ndodhi në këtë përballje. Clevis, çfarë do ndodhi midis Bayern dhe Realit, Dortmundi Paris Saint-Germainit? Unë mendoj që Bayerni ka, unë kam dalë pak kundre me këtë parashikimit, dhe është mirë që mos bëj parashikime se kush do të dalë, por që kam dhe unë ato mendimet e mia, siç do t'ia them dhe ju. Bayerni është, për mua është favorit. Ka mentalitet, nuk ka yje, ka le të themi Müller dhe Harry Kane, i cili si asnjëherë tjetër ka shënuar më shumë gola, pafundësisht gola në Gjermani, mbase kampionati gjerman është le të themi pak më i lehtë në letër se sa i anglez për të shënuar gola, por gjithsesi Harry Kane ka qenë protagonist dhe duke arru Bayern në këto tre javët e fundit, dy në kampionat dhe një në Champions, i cili kualifikua, tregoi realisht që është skuadra e denjë për ta fituar këtë titull. Unë mendoj që në një farë mënyre Bayern është pak më, për mendimin tim gjithmonë, është pak më i avancuar duke ditur mentalitetin gjerman. Nuk dorëzohen asnjëherë, janë këmbgulës, kanë disiplinë taktike, mbase nuk bëjnë të lojën spektakolare, por po të shohësh me vëmendje, bëjnë shumë pasime të sakta dhe janë shumë të mirë vendosur në fushë dhe e kërkojnë me shumë maturi rezultate, nuk e kërkojnë me aventurë. Po në deshe një majtë, Dortmund Paris Saint-Germain. Këtu është një tjetër dilemë. Një tjetër dilemë, sepse, si që thashe pak më herët, është një Dortmund që luan bukur, në basë nuk luan në fazën mbrojtëse
ashtu si luajti Realin ndaj City-t që të mbrojë gjithkohës, por është një skuadër që të imponon në ritëm, ka gjithë shumë djemë të rinë për bërje. Ndërsa nga ana tjetër kemi një Paris që e thash është një skuadër që në këtë moment që po flasim po i merr ndeshjet me shumë kujdes dhe po merr rezultatet që i kanë munguar në gjithë këto vite, edhe pse ka pasur edhe kur ka patur rrjet. Ka pasur shumë futbollistë të mirë në përbërje. Prandaj këtu do thoja Parisi, edhe pse Dortmundi me gjithë respekt ka luajë të futboll të hapur me ritëm shumë të lartë, por në këtë ndeshje unë mendoj që edhe elementet kryesorë të skuadrës siç është Mbappé mund të bëjnë diferencën në ndeshje të tillë. Mu mos luaj shumë, tjetë shumë gjatë kohës në loj, por në i moment saktuar, a i ka aqtë kualitet sa që mund të bëjë një gol nga gjithë kualiteti ti personal. Pra, një gjershori nuk në rezervon Bayern në Dortmund, si që pak të në shparashikuar nga disa në ti sporti, por Bayern Paris në Zhërmen, të më thoni. Mendoj, nuk jam absolut se... Jo, sigurisht, sigurisht, jemi pak se i oktapodi në Botrop, dhe më thonë. Janë edhe ndeshet e para, janë do me thonë se për këtë përbalje, sepse ti në ndeshën e parë, nëse ti luan brënda në shpi, ti ke një avantaj të letë, sepse nuk është më i sistemi i vjetër i goleve të shënuar në fushën kundështare. Me gjitha të, faktori vëndës ndikon në sinomos në ndeshën e parë, por ti për të pasë mundësi që dhe të mbrosh rezultatin në ndeshën e dytë. Por, do thonë ju, si po i delë kunda të ashtë i desë të ndë që Bayerni, unë i druen Bayern vëtëm nga mënyrë se si ta imponon lojen. Pra shumë i durushëm, ka shumë maturin. Ndërsa nga krau tjetër, kemi një Real që ne e dim gjithë që ka sulmin më të fort në botë. Jo përveç dy sulmuës, Vinicius dhe Rodrigo, pa ka dhe një goleshënuës. Pra goleshënuësi me minë skuadës është Bellingham. Bellingham ka thyre gjithë pritë shmërit e asaj tabusë angleze, që futbolistët anglezë nuk shkoni mirë në Spanjë kërë shkoni. Kanë qenë Beckham, Owen, që le themi në thonjë se nuk kanë shkëllqyër. Ky po bënë atë që se ka bërë asë një anglezë tjetër, përveç asaj lojës e cilët taktike që e kërkon trenirë, a i është edhe gosh përfundimtar, pra në mbyllë ndeshet me gollet e ti vendimtar. Lasë për Bellingham. Pra, surpriza, ajo skuadër që ka pritë shmërit më të ulta, mund të themi që të paktën në takimin e datës. Unë mendoj që... I maj është Paris Saint-Germaini. Paris Saint-Germaini, jo, Paris Saint-Germaini është favorit. Favorit, Dortmundi. Dortmundi, mendoj unë. Ndërsa, Bayern, Real, si që thash që është pak e balancuar, edhe pëse unë e kam, thonjë se pak frikat e disiplinën edhe mentalitetin në ndeshet e tila për Bayernin. Po gjithës e si Realin, betet Real, ka synim madhor, edhe pëse është një ngopër me kupa, do për sëri, sepse këshu është mentaliteti madrilen, që ti të ketë sa më shumë tituj, edhe ti le skuadrat e tjera me diferencë kupa është nga pasë. Mirë, në fakt, bëjmë një komend edhe për Serina, nëse mund dhe mindalemi, në fakt, tek takimi që mbahet të shtunën, midis Milanit dhe zonjës vjetër. Pam një kampion, Interi në fakt, e rëmbeu kupën, mos të gabohem, i kishte fitore në 6 në radhë, apo jo? Jo vetëm. Jo vetëm, por edhe për herë të... Jo, e të 20. 20, por ishte titull e 20. Ishte një titull që, si që duan gjithë, edhe në Shqipëri ndodhë kjo, të marrë titullin kundra Partizani Tirana pa nësjetës në gjithë më shumë, kërë e merë. Nda edhe atyre, dhe më thonë, përvese dollën kampion në ditën duke mundur rivalin e përjetëshëm, Milani. Morë një titull më shumë sa ta, 20 me 19. Edhe kjo është vitorin dhe sigurisht që vinë me një kampionati shumë të sukseshëm. Unë kishta një pritshmëri shumë të mëdha për Interin që dhe jeste largë në Champions, por dhe aqë më tepër me një Atletico Madrid që le themi nuk ishte e Atletico, edhe pse ishte skuadër taktike dhe agresive, duke qenë se ka një trener si Simeone, por mendoj që Interi do t'a kalonte. Por pikërisht në një ndeshje të tillë që duhet të regonte një ndryshim tjetër nga kampionati italian, një ritëm tjetër, një mentalitet tjetër, zhgënjeu dhe u eliminua. Ndërsa për kampionatin, unë mendoj që Interi ka dominuar totalisht, jo vetëm me rezultate, por edhe me lojë, duke qenë shumë i kthjellët, shumë i qartë. Tani, ata duhet përgatisin sezonin e ardhshëm, sepse shumë lojtarë të cilët kanë përbërje, përmbarojnë edhe kontratat, si që është Kitarian, duhet rinovuar, duhet marrë lojtarë shumë të ri, me perspektivë që të shohim një Inter më të suksesshëm në sezonin e ardhshëm. Ndërsa Milani, keq ardhi këtë vit, shumë probleme, kanë pafundësisht probleme, dëmtimet shumë të në skuadrë, në basë një skuadrë me shumë emra të ri, por që vëtëm një Leao dhe një Hernandez nuk mund të mbajtot një Milan kaq të madh, historik, që ka pas emra legendar në përbërje,
Imagino Nesta, Maldini, Barezi, të cilët kanë qenë emblema të skuadrës, që udhëhiqën një skuadër si modele pozitive të gjithë yjet e tjerë që vinin nga Seedorf, Kaká, Inzaghi, goleshënues, pra gjithë këta bënin atë kualitetin me cilësitë e tyre i jepnin trofe skuadrës, por modelet dhe ata futbollistë cilët udhëhiqën skuadrën ishte Maldini, ose nga ana tjetër ke Zikaltrit ka qenë Zaneti, i cili luajti për shumë vite dhe nuk luajti në skuadra të tjera, vetëm këtu ku e nis dhe aty e përfundon. Shkon me një mungesë në 3-4-ta në Pavi, të paktën në takimin e të shtunës me zonjën e vjetër. Sërish me problemet e ti? Ka probleme, sepse ndodhi dhe në përballjen e fundit që ai tensioni në fund ndeshjes është normal, gjithë e dinë që kur ti humbet, pastaj nuk e ruan më dot kthjellësinë. Edhe fillon me, si që themi ne në futbol, por nuk do të shpreje, se ne përdojnë me shpreje tjere në futbol. Por që është normal, ata nervozizim nuk e shmangin do të në atë momente, sepse djek shumë, kur ti unë betë nda i rivalit, dhe ata të majnë dhe titlin, në ndeshin që luajnë për Balteje. Mirë, Klevis, të falenderojmë shumë, për gjithë komendet që solle në të studio, për Champions League dhe për Serie A mbetet, ju ndjekim në Studio Sport tani. Faleminderit për ftesën dhe jeni gjithmonë shumë të mirë, ju ndjek vazhdimisht. Faleminderit, të vlerësojmë shumë. Kështu që jurojë gjithë mirë. Faleminderit, kënaqësi. Mirë, do shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi në studio me politikë.